Sonte është 10 dhjetor, dita e fundit e negociatave. Kanë mbaruar negociatat 120 ditore dhe 8 vjeçare. Por çfarë do të ndodhë nesër? Çfarë do të ndodhë një ditë më pas? Gjërat gjithmonë kanë qenë të qarta qysh prej vitit 1918, kur Kosova praktikisht u aneksua me dhunë nga Serbia. Që prej vitit 1918, ata që aneksuan Kosovën dhe ata që i mbështeten aneksuesit kanë patur telashe me Kosovën. Asnjëherë populli shqiptar nuk e pranoi këtë aneksim dhe në forma të ndryshme, jep të shenja që nuk do të kishin sukses. Serbët dhe mbështetësit e tyre bën çmos, përdorën elaborate të ndryshme, presionin nga më të ndryshmet, mirëpo vitaliteti i popullit shqiptar, jo vetëm në Kosovë, por edhe në përgjithësi, nga dhënieu dhe i mundi të gjitha elaboratet institucionale, flas për elaborate shtetërore të projektuara nga institucionet e shtetit dhe të zbatuara nga të gjitha segmentet e një shteti duke filluar prej ushtrisë, policisë dhe natyrisht segmenteve të tjera. Mendoj se pala serbe në këto negociata në tërsi vuan nga një harresë, nga një amnezion për shkak se ata kujtojnë se çështja e Kosovës doli në sipërfaqe pa pandehur, mirëpo çështja e Kosovës dhe kauza shqiptare në përgjithësi është brumosur gjatë në kohë dhe këto fërkime mes serbëve dhe shqiptarëve kanë një etimologji të gjatë, shumë konkrete. Ata harrojnë se historia nuk fillon nga nomenklatura aktuale serbe, por kjo histori është e gjatë. Prandaj pala serbe dështojnë në këto negociata, ndërkaq pala shqiptare tregojnë një maturitë jashtëzakonshme. E ruajti sinkronin me faktorin ndërkombëtar dhe ne duhet definitivisht të bindemi se zhvilluam një politikë të mrekullueshme dhe nuk dham fare shkas që pala serbe apo ata që e kanë nën kontroll politikën serbe të shfrytëzojnë gabimet tona dhe të kenë sukses. Ata dështuan, ne u ngadhnjuam për shkak se çështja shqiptare ishte një çështje e drejtë dhe në kuadër të tendencës historike. Unë shpesh e përmend këtë nocion, tendencë historike, për shkak se ajo shpesh është determinuese. Siç dihet, në shekullin e 15 në Europë ka patur 500 shtete. Ishte koha e feudalizmit, pastaj u shfaq nacionalizmi që ndikoi që shtetet të rriten, t'i ngërthejnë brenda kufijve politik shumë hapësira. Dhe këtu kemi rastin e Garibaldit që bashkoi Italinë, kemi rastin e Gjermanisë apo Francës, ku u bashkuan feudet e ndryshme dhe u paksuan shtetet. Në vitin 1945 në Kombet e Bashkuara ekzistonin 50 shtete, ndërkaq sot janë 200 shtete, që do të thotë se kufin ndërrohen në varësi nga realitetet etnike, politike dhe ekonomike. Këtë proces askush nuk mund ta çbëj për shkak se ato zhvillohen realisht dhe nuk janë procese virtuale, por kanë të bëjnë me interesa të ngushta nga të cilat asnjë popull nuk mund të heqë dorë. Zoti Xhaferi, në Kosovë do të ketë tani më një fest, që me çduket nuk do të jetë ngjashme me atë në Shqipëri, pra, një fest pa 28 nëntor dhe pa Ismail Qemal. A mos ndoshta njerëzve nuk ju pëlqen kjo dhe janë duke humbur durimin? Megjithatë, nëse shtyhen datat, popujt do të festojnë më gjatë. Kështu që nuk mendoj se ka ndonjë gjë të keqe, nëse natyrisht njeriu është i bindur në vetvete dhe në kapacitetet e popullit të vet, se pavarësia do të ndodhë. Unë mbaj mend kur ishin bombardimet në vitin 1999, pala maqedonse e kryesuar nga një politikan i re gjurikove të kaluara, Zoti Gligorov, thoshin se refugjatët kosovar nuk duhet të futen në Maqedoni për shkak se mund të prishin balancën etnike. Në mënyrë implicite ky politikan mendonte se do të dështonte në atë, prandaj i jep të rëndësi se ku do të instaloheshin refugjatët kosovar. Ndërkaq ne që ishim të bindur se me këtë do të fitonte, i jepnim garanci se refugjatët do të ktheheshin. Dhe ashtu ndodhi, refugjatët u kthyen, po kështu un kam besim shumë të madh në urtësinë e popullit shqiptar, në atë urtësi kolektive, nuk jap shembull individual. Po ashtu kam besim të jashtëzakonshëm në drejtsinë e kauzës shqiptare në Kosovë, por do të thosha edhe më gjerë, jam po ashtu i bindur se tashmë çështja shqiptare nuk është një çështje që ka të bëjë vetëm me interesat ruse apo serbe, por çështja shqiptare ka të bëjë tani edhe me interesat amerikane dhe evropiane. Ata do të jenë promotor të një zgjedhjeje të drejtë historikisht, politikisht dhe moralisht, kështu që serbët tashmë nuk kanë punë me ne, por kanë punë me ata që i din këtë punë shumë mirë, e din fare mirë se si u krijua Serbia në vitin 1918, se si ata fituan të drejtën që të zgjerohen në hapësira që historikisht dhe etnikisht kur nuk kanë qenë të tyre, siç është Vojvodina, Kosova dhe Maqedonia deri në vitin 1945. E kam fjalën që politika serbe gjithmonë më shumë behum brezorin politik. Në fillim ata e paraqitnin Kosovën si Jeruzalem të serbëve, mirë po tani flasin vetëm për 15% e territorit, nuk përdoren më argumentat historike, fetare, por bëhet fjalë vetëm për përqindje territoresh. Nëse keni pasur rastin të dëgjoni dje zotin Doris Pak, ajo në mënyrë ironike tha, ju jeni në Mitrovicën e Veriut dhe e mbani atë territor, jo pse atje ka kisha, por sepse ka minjera. Pra argumentet serbe gjithmonë më shumë profanizohen dhe bota kupton se çështja është tek interesat materiale dhe jo tek interesat ideore apo sublime, religjioze e të tjera. A janë fajtorë shqiptare, zoti Xhaferi, që nuk kanë ditur ta shpjegojnë më mirë që kjo është e vërteta,
Pra që arsye janë minjera dhe jo kishat, mendoj se faktori shqiptar aq shumë ka qenë i bindur në të vërtetën e vet, sa që fare nuk është marrë me argumentim të çdo ditëshëm, pasi në politik nevojiten argumente për ditë. Nuk mjafton një herë të thuhet diçka, nuk mjafton që çështja realisht jetë drejt, por çështja duhet politikisht të ndërtohet çdo ditë dhe në çdo situatë. Prandaj edhe sot që jemi në fund të negociatave përsëri kemi kohë për të bërë në 11, 12 dhe 13 dhjetor, si dhe për të gabuar. Unë mendoj se zgjidhja kësaj çështje do të ndodhë në muajin shkurt, për shkak se faktori ndërkombëtar do të merret edhe një herë me broçkullat serbe. E kam fjalën për zgjedhjet presidenciale. Faktorë të ndryshëm perëndimori i japin dhe një shans Serbisë që të zgjidhë presidentin më të moderuar. Ata pandehin se ai është Tadić, por unë mendoj se ai është njësoj si Koštunica. Ndonjëherë edhe shumë radikal në mënyrë të padenjë, për shkak se backgroundi politik dhe intelektual i tij është nacionalist. I ati i tij, një profesor i filozofisë, ka qenë një nga hartuesit e platformës ekspansioniste të regjimit të Miloševićit. Ata e kanë prejardhën malazeze, mirëpo natyrisht janë kundër proceseve politike që sollën deri në pavarësi Malinezi. Ata i takojnë linjës radikale nacionaliste serbe, dhe unë mendoj se faktori perëndimor gabon sa i përket perceptimit të politikës së tij. A ka ardhur koha? A mos është më mirë që tani diplomacia shqiptare të jetë edhe më agresive në çfarë thot jashtë, jo vetëm çfarë thot brenda dhe mes vetes? Unë mendoj se shteti shqiptar jo vetëm tani, por edhe vazhdimisht ka treguar një sens të përgjegjësisë, jo vetëm për çështjen shqiptare, por edhe për çështjen e demokracisë në përgjegjësi. Nuk mund të çështja shqiptare të zgjidhet jashtë kornizave të sistemit të vlerave perëndimore. Nëse shteti shqiptar, institucionet e shtetit shqiptar do të tregonin një agresivitet më të madh, që do të binte ndesh me manitë e diplomacisë evropiane, më shumë do të krijonte dëm se sa do ta ndihmonte. Unë mendoj se diplomacia shqiptare tregon një takt, tregon një maturi që ishte konform kërkesave të faktorit ndërkombëtar. Për rolin e diplomacisë shqiptare lidhur me këtë çështje, unë mendoj se tani bëhet gjithmonë më e qartë se shqiptarët në tërësi treguan një përgjegjësi dhe insistojnë në këtë argument. Nëse analizohen jo vetëm raportet e shqiptarëve me faktorin evropian, NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me politikën që ka zhvilluar brenda në Kosovë, Maqedoni, Maltëzi e kështu me radhë, ju e dini që çështja shqiptare u zhvillua me përgjegjësi. Në vitin 1989, faktori intelektual dhe politik kosovar i ofroi Serbisë një peticion që të mos ndërrohej statusi i Kosovës, ashtu siç u ndërrua pastaj. Domethënë ato filluan që nga fillimi të racionalizojnë politikën serbe. Mirpo ajo politik nuk u racionalizua, kështu që çështja shqiptare u zhvillua me një përgjegjësi të vazhdueshme. Dhe pikërisht këtu mund të gjendet arsyetimi pse ne krijuam raporte bashkëveprimi dhe bashkëpunimi me faktorin ndërkombëtar, ndërkaq serbët dhe diplomacia ruse tregoi antagonizëm me këtë faktor. Dhe unë do të shtoja se tani vjen një periudhë shumë interesante e izolimit të Rusisë dhe të Serbisë. Unë, edhe pse prognozat janë të rrezikshme në politik, mendoj se pavarësia e Kosovës do të mbështeten nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Unioni Evropian dhe nga një varg shtetësh qofshin ato të Konferencës Islamike, apo të shteteve të tjera që mendojnë dhe janë të bindur se pavarësia e Kosovës është ide e drejtë. Këtu kanë parasysh edhe procesin e dekolonizimit. Shumë shtete afrikane do ta mbështesin këtë opsion, dhe Rusia do të gjendet në një pozitë shumë të rëndë për shkak se projektin që e nisi, në fakt do të përfundoj me kompromentimin e politikës së tyre dhe të izolimit të tyre nga shtetet që në sens e mbështesin lirinë e popujve që politikisht quhet e drejta për vetvendosje. Ka patur protesta në Amerikë për pavarësinë e Kosovës. Mendoni se protestat paqësorë të shqiptarëve duhet të shtohen kudo ka shqiptar? Pasi kjo është e vetmja mënyrë për të treguar që ne jemi dhe kemi nevojë që Kosova të pavarësohet sa më shpejt. Unë mendoj se ndoshta më mirë do të ishte të mos kemi më protesta, por realizëm përfundimtar të asaj që mendojmë se është e drejtë. Mirë po fenomeni i protestës i ka dhënë shqiptarëve të asaj pjese ku jetojmë ne një rol të madh historik. Unë përgjithsisht mendoj se shqiptarët të Kosovës, por edhe të ish Jugosllavisë, kanë luajtur një rol dhe kanë dhënë një kontribut shumë të madh në çirrjen e maskës së ideologjisë komuniste e cila ofronte bindjen se në sistemet komuniste një herë përgjithmonë janë zgjedhur çështjet etnike, si dhe çështja e të drejtave të klasës punëtore. Paralelisht në fillim të viteve 80, kemi dy lloj protestash signifikative. Protesta e Solidarnostit që filluan të rrëzojnë mitin komunist se çështja punëtore një herë përgjithmonë zgjedhur, dhe protesta e shqiptarëve në vitin 1981 kur u hap sërish e drejta etnike, apo të drejtat e grupimeve të ndryshme etnike. Nga këto dy procese që zhvilloheshin paralelisht, mendoj se shqiptarët e Jugosllavisë luajtën një rol të jashtëzakonshëm historik. Së këndemi, në vitin 1986 në Mosgaboj, ekspertët e CIA-s parashikuan se ekziston mundësia që lufta e tretë botërore kishte gjasa që të fillonte me Kosovën. Pikërisht ato shqetësime sot shpjegojnë pse rreth Kosovës janë nxehur gjakrat e shteteve shumë të fuqishme, siç është Rusia, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Gjetiu. Kosova hapi fuqimisht një temë, qëndroi me vuajtje të jashtëzakonshme dhe nuk bëri kompromis. Ky moment mendoj se është tepër i rëndësishëm.
Procese kosovare do të gjunjëzoheshin që në vitet 80, Jugoslavia do të mbeti një shtet i shëndetshëm dhe proceset e këtilla etnike nuk do të zhvilloheshin, mirë po si që dihet, nga dishmëria e popullit shqiptar të asaj pjese ku jetojmë ne. Tregoj se projekti i zgjidhjes definitive të çështjes etnike në kampin lindor ishte një falsifikim i llojit të vet dhe të gjitha ato skemat, ideogramet e tyre u treguan të pamjaftueshme për të zgjidhur definitivisht një çështje etnike. Në perëndim këto çështje etnike janë zgjidhur në mënyrën definitive me projektin e përputhshmërisë së përmbajtjes etnike me kufin politik, ndërkaq kjo nuk ka ndodhur në kampin socialist, prandaj atje u shfaq ky problem dhe definitivisht u shtur Jugoslavia, u nda në mënyrë paqësore Çekoslovakia dhe Bashkimi Sovjetik hyrin në atë procesin e shturjes. Tani jemi në një fazë tranzitore ku Rusia akoma rreth vetes tenton të ketë satelit. Mirpo edhe ky proces do të avancojë dhe do të përfundojë me pavarësi të plotë të shteteve që janë satelitë të Rusisë. Ndalojmë pak te koalicioni, zoti Xhaferi. Sa do jenë programore, sa do jenë historike, sa do jenë pragmatiste këto zgjedhje? Unë mendoj se zgjedhjet në Kosovë dhanë një shembull se si në shtetet që janë në tranzicion duhet të organizohen zgjedhjet demokratike. Këtë e kanë thënë edhe të tjerë, për shkak se në përgjithësi në lindje janë shfaqur deformitete që e dëmtojnë procesin demokratik, përkatësisht e ngulfasin lirinë, shpeshherë demokracia nuk shoqërohet me lirinë, demokracia shpeshherë sjell edhe diktator. Mirpo kjo nuk ndodhi në Kosovë, për shkak se klasa politike kosovare kishte një ideal që e tejkalon vlerën e procedurës demokratike. Ky ideal ishte liria e kombit dhe themelimi të shtetit të Kosovës. Nga kjo unë mendoj se politikanët kosovar do të fillojnë edhe më tutje të ndërtojnë figurën fisnike të partisë politike apo të individit. E përdor këtë nocion romantik për shkak se projekti vetvetiu është fisnik. Është një privilegj i madh për një klasë politike të ketë shansin të përfundojë procesin e çlirimit dhe krijimit të shtetit. Koalicionet tani janë shumë interesante, mirë po unë mendoj se demokracia e mirëfillt ekziston vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe. Çuditërisht edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Britania e Madhe janë në fakt shtete moniste. Në Kosovë do të kemi koalicione, por këto koalicione si gjithkund ku ka shumë parti politike, hynë në qeveri. Do të adopsojnë mënyrën e qeverisjes për shkak se mandatuesi do të jetë i shtrënguar të bëjë kompromise të dhimbshme që nuk përputhen bazë edhe me vizionin e tij. Ngjanë sikur ne shqiptarët marrim nga njëri tjetri vetëm të këqijat, kudo që jemi, këtu ku jemi shtet, andej ku jemi pjesë shtetësh, për shembull kishim zënë një vend nderi për korrupsionin kudo kishte shqiptar. Unë mendoj se pak e ekzagjerojnë ato që i japin një funksion negativ politikës shqiptare. Do të përpiqem të jap argumente. Bie fjala në Maqedoni, për të funksionuar kontrabanda siç duhet dhe korrupsioni, linja kontrabanduese duhet të kontrollohet vertikalisht, pra nga krevu i shtetit deri tek doganieri. Do më thënë këtë linjë nuk e kontrollojnë shqiptarët, por e kontrollojnë të tjerë. Prandaj mendoj se shqiptarët funksionojnë si një argument për ta shfaqësuar veten ata që e kontrollojnë në tërësi dhe me eficiencë kontrabandën. Po ashtu edhe prostitucioni dëpërton tek zonat shqiptare, si pasojë e prodhimit të prostitucionit në shtete me kapacitete të mëdha për këtë devijim. Rusia është një zonë endematike ku prodhohet prostitucioni, dhe Shqipëria është në dimensionin e pasojave dhe jo të prodhuesit të asaj ideje. Kur ishte embargoja për Serbinë, Maqedonia u pastrua shumë, përkatësisht strukturat politike që e drejtonin në ato kohë shtetin e Maqedonisë. Shqiptarët nuk morën fare pjesë në këtë formë të kontrabandës dhe korrupsionit. E kanë fjalën që këto fenomene janë të lidhur ngushtë me ato faktorë që e kontrollojnë sistemin. Sistemin në tërësi shqiptarët nuk e kontrollojnë as në Kosovë, as në Maqedoni, ndoshta pak në Shqipëri. Mirpo përqindja nuk është alarmante, sa është në shtete të tjera që kanë kapacitete të mëdha. Analizoni situatën në Bullgari apo në Rumani, që është shumë më alarmante, por këto shtete siç e dini janë pjesë e Evropës. Janë pjesë të Evropës jo pse kanë çrënjosur korrupsionin, kontrabandën dhe devijimet të tjera, por për shkak të interesave geostrategjike. Shqipëria natyrisht nuk ka rëndësi geostrategjike, mirëpo ajo tani është në brendit e ombrellës së NATO-s, kështu që nuk mund të pritet që ajo të krijojë një destabilizim, prandaj vonohet procesi i integrimit të saj në NATO. Por kur do të flasim ne për një fest, për festën e pavarësisë së Kosovës? Mendoj se faktori ndërkombëtar vepron në drejtim të djegjes së argumenteve të Rusisë dhe Serbisë. Kjo djegje është shumë e suksesshme dhe mendoj se zgjedhjet presidenciale në Serbi do të përfundojnë në fund të muajit janar dhe pres që Kosova ta shpall pavarësinë në muajin shkurt. Edhe unë e bëj gabimin. Ndoshta për herë të parë që merrem me prognoza, mirë po dëshiroj që të zhytem edhe unë, të kridhem në këto prognoza optimiste dhe mendoj se në muajin shkurt do të festojmë. Jam i sigurt që kjo datë nuk do të jetë 30 shkurti, por do të jetë diku nga mesi i shkurtit. Të gjitha bathet tregojnë se procesi do të përfundojë në këtë muaj.